Oh ma douce souffrance, pourquoi s'acharner, tu recommences. Je ne suis qu'un être sans importance. Sans lui je suis un peu paro. Je déambule seul dans le métro. Une dernière danse pour oublier ma peine immense. L'âme en peine, il vit mais par la peine. Il attend devant cette photo d'antan. Il n'est pas fou, il y croit, c'est tout. Il la voit partout, il attend debout, une rose à la main. Profesor, Shezai Roga, faleminderit shumë që janë të pjesë ndime për të bërë pjesë të formatit Adam. Faleminderit e juve. Në fakt, do të jetë një puntatë shpejt, duke pasur parasysh edhe impenjimet tuaja që jeni në krye të një fushate dhe në fillimet e një fushate. Në fakt, keni vendosur të futeni politikës. Në fakt, unë jam futur në politikë që në vitin 2008, fill pasi mbarova misionin e rëndësishëm të rektorit, dhe aty kuptova që për te idealizmit të një rektori, ekzistojnë disa faktorë shumë të rëndësishëm cilët janë determinant për jetën e një universitetet, dhe këta janë faktorët politikë. Pra, jam futur në politikë për të realizuar atë që s'munda të realizoja dot, duke qenë si rektor, për shkak të mundësive të pakta që ka një rektor në pikpamje të legislacioneve kështu me radhë. Çfarë doni të realizoni ju ose çfarë doni të përmbushni më tepër? Unë kur erdha rektor, natyrisht vi nga një background akademik perëndimor, 7 vjet të jetës time kam kaluar në studime universitare dhe pas universitare në Francë. 4 vite të jetës time i kam kaluar në Itali, si sine lektori, pra të pedagogut, në Universitetin e Kalabrisë. Asë më shumë dhe asë më pak, të paktën të përpiqesha maksimalisht që ky universitet, që është zemra e kombit, t'i afroj sa të pak të përngjashmëve të vetë në Perëndim. Dhe për këtë, me idealizmin tim, idealizmin e kohës, u futa karierës për të bërë këtë ndryshim dhe unë kam shkruar dhe një libër që kam quajtur Ëndra e një sfide. Për herë të parë u artikulua në shumë ide cilat sot janë futur në moton e jetës universitare, si që ishte autonomia universitare, ligji për arsimin e lartë që u bën atë kohë, dy beteja të rëndësishme që kam bërë si rektor, beteja për rritjen e pagave, që ishte pak e ngjashme që një rektor të kryeson të profesorët në rritin e pagave, dhe që në kohën timi pagat u rritën 50% të profesorëve, dhe një betej tjetër me dy qeverit ndryshme. Po, dy një, po. Pra, me qeverin Nano ishte qështja e pagave, me qeverin Berisha ka qënë qështja e ligji të arsimit lartë, ku për herë të parë ne shkuam dhe një gjukatën kushtetuse dhe fituam atë gjë që sot universiteteve u ka kthyer autoritet në tyre të paktën, që ministri, apo kushdo qoftë, nuk mund të kthejë mbrapsht urdhën e një rektori përveç se me gjykatë. Pra, janë fituar disa drejta, duken pak në morinë e problematikave që kanë universitetet, por unë them që pak në pak, universitetet duhet të arrinë të realizojnë atë që është shumë e rëndësishme për ta. Pra, ky ka qenë një motivacion shumë e rëndësishëm për mua, dhe për të arritur këtë pjesë të asaj që unë isa si rektor, natyrisht duhet të jepja kontributin tim në politikë. Dhe në politikë jam futur jo rastësisht, unë ju a themi kanë qenë dy faktorë bazë. I pari ka qenë, nuk e di nëse e mbani mend, u krijua një grup intelektualësh kundër ndryshimeve, u quajt Komiteti për mbrojtjen e Kushtetutës. Në vitin 2008, kur dy forcat politike, PD dhe PSD-ja, në një kohë shumë shpejt maraton, bën ndryshime as pak, për cilat
janë thëritur në tërgjegjës tyre leadershipi I sot, e ka pranua që kanë përgabim, ato ndryshime që sollën në mënyrën se si zgjidhet presidenti, në mënyrën se si përcaktohen kandidatët për deputet, e kështu me radhë. Pra, paka shumë u devijua kushtetuta, unë isha, u bëra një ndër protagonistët e këti komiteti, dhe së bashku, si të është, filluam të artikulonim mendimet tona. Por kjo përkoj njëkohësisht me grevën e Lëvizjes Socialiste për Integrim, sepse pa. Kjo forcë politike, cilën unë aderoj sot, e përkrahu, si të është, ju kundërvu fort këtyre ndryshimeve, dhe këtu u kriju, të themi një simbioz, e para. E dyta, për mendimin tim që më bëri të aderoj, ka të bëj fakti që Lëvizja Socialiste për Integrim punon shumë me rinin. Në atë që quhet LRI ose Lëvizja Rinore për Integrim. Dhe duke qenë se unë vi nga një background I shoqërisë civile, detyrimisht mendova se nëse mund t'i jepja diçka dhe nëse mund ndihesha mirë, ishte pikërisht të jeja një formacion moshor të përngjashëm me studentët, domethënë me jetën studentore. Pra që LRI ia jap më shumë. Aty t'i jap më shumë mundësi dhe të konceptoj bashkë me këta të rinj shumë alternativa dhe perspektiva mbi cilat duhet ndërtohet demokracia në Shqipëri. A keni ju një platformë ndryshe? Natyrisht, këtu duhet bëhet një dallim. Domethënë këtu nuk është një konkurrim, ta themi, midis partive politike, është një konkurrim brenda partisë politike. Do të thotë se një pjesë e alternativave ose platformave është e ngjashme në kuptimin që ne I bindemi, ta themi, asaj faktit që bëjmë pjesë në një parti politike e cila ka parimet e saj, që janë sankcionuara në statutin e saj, kështu me radhë. Pra, në këtë këndvështrim, ne të tre kandidatët deri tani respektojnë atë që quhet parimet bazë mbi të cilat është parimet e socialdemokracisë, të humanizmit, solidaritetit, mbi të cilat të reformave sociale të mbështetjes të shtresave nevojë, të mbështetjes luftës nasionale shëndetësore. Pra janë disa parime që I ka LSI-a dhe në këtë pikpamje themi që të tre kandidatët u përmbajnë. Por natyrisht ne nuk kemi futur në garë për të thënë të njëjtat gjëra. Dhe unë kam platformën time, është një platformë e qartë, e cila vjen edhe për shkak të statusit që unë kam. Unë vi nga shoqëria civile dhe natyrisht mendoj që platforma ime të mbështetet në disa pika kryesore. Së pari është hapja e partisë dhe hapja sidomos ndaj rinisë, që ata është pak më parë, dhe sidomos ndaj shoqërisë civile. Universitetet janë shoqërisë civile par excellence, bota akademike është një e tillë. Në në them që Lëvizja Socialiste për Integrim duhet hapet edhe më shumë, edhe ndaj qytetarëve në tërsi, por sidomos ndaj shoqërisë civile. Si? Para në përmjet rritjes së cilësisë së përfaqësimit, që do të thotë se ne duhet përfaqësohemi me elementet më të mirë në nivelin politik, pra në sjelljen që nga kryetarët e organizatave dhe deri tek leadershipi I partisë, apo rritjen e cilësisë përfaqësimit në nivel ekzekutiv dhe legislativ. Shikoni se si është katalizuar parlamenti shqiptar sot. Dhe partitë politike dhe leadershipet e tyre kanë përgjegjësi për këtë gjendje në cilën për këtë nivel, në cilën në këtë batak, në cilin ka rënë parlamenti shqiptar. Shqiptarët kanë plot njerëz të shkolluar, njerëz me mend, njerëz që duan këtë vend, dhe njerëz që kanë aftësi dhe mundësi dhe kanë kompetencë profesionale për ta drejtuar Shqipërinë në mënyrë profesionale dhe jo në mënyrë, ta themi, amatoreske apo, ta themi, në mënyrë të pamenduar. Në këtë kuptim, mendoj që edhe Lëvizja Socialiste për Integrim ka shumë për të rregulluar në këtë drejtim. Ne nuk mund të vazhdojmë të përfaqësohemi me nivele që prapë janë të kënaqshme, por kemi mundësi të përfaqësohemi nivele edhe më të larta. Në njëra nga ana tjetër,
kjo shoqërohet me një check and balance, do me thënë, jo vetëm rritje e cilësisë për pajtësimit, por nga ana tjetër logaridhënies. E kuptoj. Logaridhënia ka të bëjë me faktin që të mos mbetemi një parti e cila I drejtohet elektoratit njëherë në 4 vjet për zgjedhjen e kryetarit, në asnjë konkret, apo një deputet që I drejtohet elektoratit njëherë në 4 vjet për të marrë votën, po një parti që kombinon edhe të zgjedhurit me funksionet politike të atyre që kryejnë këto funksione në rang partije për të marrë gjithmonë një feedback në bazë, sepse çfarë ndodh. Është vërtet që ne paraqesim një program elektoral, por humbja e kontakteve me bazën, ajo që ne shpesh e quajmë grupet e interesit. Sa herë që ka platforma të rëndësishme, feedbacku me grupet e interesit është shumë e rëndësishme. Dhe ne kemi një model të mirë që bashkë me shumë të rinjë atyre kemi zbatuar në këshillin bashkiak. Për çdo mbledhje të këshillit bashkiak, kur bëhet fjalë për reforma të rëndësishme për sheshin, kur bëhet fjalë për buxhetin, ne realizojmë takime me grupe interesi, me biznesi, me gratë, me të ratë bënë me arkitektët për sheshin. Pra, realizojmë me grupe interesi për të parë dhe për të mësuar prej tyre se cili është sensibiliteti real që ne duhet bërë, sepse ne nuk jemi ekspert, ne jemi, si thua, përfaqësues të qytetarëve, por ne duhet të mbrojmë interesat të qytetarëve në mënyrë inteligjente, ta themi kështu, në mënyrë sa më të qëndrueshme, në mënyrë që ato projekte që bëhen të jenë realisht për qytetarë. Pra, feedbacku është shumë I rëndësishëm në momentin e qeverisjes. Dhe sa herë që ti kthehesh grupet interesit dhe jo për të bërë sa thosh limonata fasad të prezantimit të një projekti ndaj atyre njerëzve që natyrisht nuk kanë kompetencën e duhur për të reaguar në atë moment, pra ne duhet I kthehemi botës akademike e cila jo vetëm si thosh edukon, por në anë tjetër ajo ka mendësinë për të bërë feedbackun dhe analizën kritike të gjitha projekteve të qeveritare. Zotë Rohej, në fakt, për qënë realist, është një gamë ose një mërinë e madhe qytetarësh që gara dhe tila I mendojnë edhe si, ose I gjykojnë, analizojnë edhe si sa jesa politike. Kandidimi juaj është I vërtet, apo është një sa jesë politike? Unë jam Shezej Rohej, jam një intelektual që jam formuar në Perëndim, jam një intelektual për 30 vitesh që kontribuoj në universitet, jam fitues I shumë garave universitare, kam fituar edhe garën për kreun e Tiranës, kam fituar edhe dyfishuar rezultatet të njësje një, kështu që unë kam një background të caktuar që të prezentoj para të gjitha tyre që do të më japin votën konceptet e mija. Por në konceptin tim modern, unë nuk e konsideroj këtë si një garë individësh. Kjo është një garë mendimesh që në fund të ditës duhet të qytetarë rizojnë, duhet të rritin peshën specifike dhe ambicien që ka Lëvizja Socialiste për Integrim. Pra, në fund të ditës për mua nuk është një garë midis për Parinës Pajuët, Ilir Metës dhe Shetaj Ropës, sigurisht kjo është një garë idesh që duhet sensibilizojnë dhe nga e cila partia duhet marë më të mirën për të ndërtuar boshtin e saj të orientimit politik në sfjedit e ashme. Në këtë kuptim, për mendimin tim pak rëndësi ka humbja ose fitoria, nëse këto mendime që unë themë, si që ata hapin e partis, e dyta përmirësimin e cilësisë përfaqësimit, e treta që do të thosha që është shumë e rëndësishme për të hequr dorë nga politika artificiale e konfliktualitetit, që prej 26 vjetësh po I lodh shqiptarët, apo nga politika e kozmetikës, apo fasadës, e cila përsëri po I lodh, sepse ata qytetarët ndeshen me realitete të prekshme, apo nga politika e cila u bishtnon problemeve reale që ka vendi, që janë problemet e punësimit, që janë problemet e zhvillimit të ndryshëm, e reformave të rëndësishme që ka vendi, unë them që
në qofë se ne realisht përpiqemi që të gjithë në ambicien tonë që ka forca politike për të maksimalizuar rezultatin e saj, duke përmirësuar konceptin e saj në mënyrën e drejtimit, unë them që rezultatet e saj do të jenë më të mira. Dhe në qofë se kjo platformë, mendimi, do t'ja mbri të japë më shumë shpresë të rinjive, mm-hmm. cilët ne kemi shtyllën kryesore tonë. Sepse ju duhet ta dini që të rinjë të shqiptarë nuk janë shumë me shumë shpresë. Të rinjë shqiptarë kanë humbur shpresën të politika, të rinjë shqiptarë po largohen bashkë me qytetarët, dhe kjo ne në dhendë. Dhe nuk po largohen vetëm ata të rinjë të cilët kanë probleme ekonomike, po largohen edhe shumë të rinjë që nuk gjenë shpresë, nuk janë të bindur se ky vend po bëhet. Në fakt, ky vend po bëhet apo ka ngelur në stagnacion? Ky vend po bëhet, po shumë ngadalë. E dini pse? Ma thoni. Sepse ky vend nuk po din të shfrytëzoj dy gjëra të rëndësishme. Pasuritë që natyra i ka dhënë, që nga nën toka, fushat, malet, deti. E dyta, më të mirën e mendjes që ka. Po eksperimentohet në politikë me diletantë. Unë mendoj ndryshe. Ne nuk mund të jemi si Amerika. Dhe nuk mund të kemi Harvard, por ne kemi një inteligjencë që është përgatitur. Ja, është ka fituar një zotësi për të vepruar. Nuk është më e mira. Jemi poshtë tyre, por të paktën të shfrytëzojmë dy gjëra: mendjen e vendit dhe rinin. Ne jemi një vend i ri. Ta të rinjë duhet të gjenjë shpresë tek ne, duhet të hapet dera, mendjes duhet të hapet dera. Për shumë, që themi një shumë të thjeshtë, që mua më kam betur gosh që nga që kur kam qenë rektor dhe gjithë ditën. Po, si ka mundësi për shumë që një qeverisjet, po themi të gjitha, nuk bashkëpunon me universitetet për politikat afat shkurtra dhe afat gjata. Ku do shkoj Shqipëria, si do zhvillohet? Në fushat ndryshme të ekonomisë, në fushat ndryshme të arsimit. Pra të gjitha strategjit bëhen pa vënë në rol të parë universitarët, akademikët, pra njerëzit e mendjes dhe shoqërinë civile, kuptohet. Dhe sa herë që na duhet t'i kalojmë reformat, ja kemi gjetur shumë thjesht si politikë që bëjmë atë që quhet shplarja. Bëjmë kontaktet, edhe në kontaktet çfarë? Vinë fletë kryeministri, të gjithë kryeministrat, nuk është problemi se ka të bëjmë me kryeministrin e sot. Por, vinë fletë kryeministri, vetëm dëgjojnë, asnjë feedback, asnjë mendim, pra bëhet ajo që quhet ekrani, kozmetika e ekranit. Ta pjesa e fasadës, të cilën... është fasada e ekranit, por në fund të ditës çfarë morëm ne si qytetar, unë them që jam shumë besim plot që Shqipëria ka kapacitete, unë nuk jam nga ta, unë kam pasur shumë oferta në përëndim që të shkoj. Pështë keni një kur? Unë jam një nga studentë e Sorbonës, një nga 20 universitetet më të mira të botës. Kam zgjedhur të jetoj në Shqipëri, Shqipëria i ka investuar për mua, mund të kisha pasur shumë dhe kam pasur shumë zgjedhje të tjera. Kam dhënë kontributin këtu, do të ja këtu. Dhe them që me shumë kontribute, me shumë punë të mira, si thoshte nën Tereza, me shumë punë të vogla mund të bëjmë gjëra të mëdha. Gjëra të mëdha. Dhe unë them që këtë duhet ta shikojmë, duhet të jemi shumë modest në jetën tonë. Të bëjmë ato gjëra që janë shumë praktike dhe gjëra që janë shumë të mundshme, të mos i gënjejmë njerëzit. Të mos u premtojmë gjëra që si bëjmë dot. Sepse të mos krijojmë realitete irreale në vetvete, sepse këto i dëshpërojnë gjithmonë më shumë njerëzit që janë shpeshherë dhe premtimet elektorale. E kuptoj. Mirë. Do bëjmë diçka tjetër tani. Sepse më tërhoqi vëmendjen ky bloku këtu që për të mbajtur shënime. Mund ta agresoj
Po. Sigur? Kam përshtypjen që këtë që keni shkruar e keni kryer si detyrim të ditës. E kalojmë mirë. Në disa faqe të këtij blogu ose fletash shënimesh, duat më shkruani disa emra të njerëzve që kanë qenë bashkëpunëtorët tuaj më të mirë ose njerëzve të cilët ju deri më tani u jeni mirënjohës, që vërtet ju kanë qëndruar nga pas dhe ju kanë bërë një njerëz të rëndësishëm. Unë do të filloj pasaj me gje e parash me profesor të mi. Jo, dua që të shkruash, profesor, urtroni. Ilja Lëngu. Kam shumë marë. Po themi kolegë tjerë, Zyriu. Pera. Aha. Pa, rektori, në Zori Kule. E pasaj kam shumë, kam... Po ta filloj e pasaj kam kolegët e mi, pasaj Valentina. Tem pa fund. Aljula, Ljula Jubani. Jam njerës me cilët unë punoj dhe jam shumë i nderuar që punoj me këta. Kam bashkëpunëtorin tim me cilët kam bërë abetare. Moza i them unë, po mi Moza quhet ajo. Gjokutaj. E Moza Gjokutaj? E ju e dini që jam një ndër autorët e abetare të bashkëpunëtarë, Gjokutaj. Kam edhe ish profesoresha ime. A, atëre. Bash me profesoresh Aljullën. Aljullë, po. Moza Gjokutaj. Kam edhe kolegë të tjerë, plot. Kam nga partia, nga partia të që të themë, kryetarin e partis. Duhet të themë. Po mirë, e shkruajmë. Kryetari partis... Dhe zotin Meta. Meta. Kryetari partis më mësoj... Aqë sa unë mund t'jem politikan sot, natyrisht e kam prej ti, sepse ju dini që unë nuk vinë nga nuk kam ardhur nga ndonjë informacion politik. E, jam intelektual dhe jo se kam pasur ndonjë dhe e them edhe shpeshherë që ora politika për politikë dhe politikanët shqiptarë nuk bënë një shkollë për politikë. Mm-hmm. Por atë që bëjmë politikanë, bëjmë ne, është se duhet ta qytetarizojmë politikën nëpërmjet mendimit të shoqërisë civile, se ç'është ajo politikë e cila nuk merr parasysh atë për cilën ka nevojë shoqëria. Kështu që ne jemi prurje të caktuara që hapim dimensione brenda kufive të asaj që quhet politikë. Kështu që Ilir Meta mbetet një mik i imi. Qa të temë, ndoni nga cila fushë, se kam shumë, po shumë, ju e dini, unë jam kryetari i Këshillit Kombëtar të Ambasadorëve të Paqes. Qa të temë, Gaqo, Gaqo Apostoli. Apostoli, me cilin jam aty, është Flamuri, Shehu, që i kam miqë, këta janë ambasador. Pastaj kam rektor, miq plot, Kastrioti Saushi, King. Qa të them, kam plot, tani rektor të tjerë, me cilit unë bashkëpunoj, Maji Hoti. E shumë të tjerë që kanë qenë rektor. Është një listë shumë e gjatë. Po pra, ata që më kanë ndihmuar mua, duke qenë se unë kam një diversitet kontaktesh, pra jam autor tekstesh, tekste shkollore dhe botimesh universitare. Kam kontakte universitare, kam kontakte të formimit, kam kontakte të politikës, të më thënë, për shumë një mikë i mirë është kryetari bashkisë, për shumë, Erion. Zote Velie, po. Tjallë shumë i mirë, shumë praktikë, me mendime që atë që e thotë e bënë, e realizonë me njëherë, pa komplekse për të diskutuar, shenë shumë i mirë kjo, pra nuk futet si interlokutor që o unë o s'ka, pra ka kuptuar thelbin e demokracisë. Edhe për mua është një interlokutor, pavarësisht se ne jemi brenda një koalicioni, po në parti të ndryshme, është një njerëz që rrezaton elemente të njeriu të punëtor, që mund të akuzosh se ka dhe fjalë, po është një njerëz që e shikon
duke punuar dhe mua ku qenë njerëzit punëtorë. Djali për sosurësh me shumë... Pasaj, unë kam edhe njohje jashtë të tjera rektorësh që më kanë ndihmuar në momentet saktuara. Do them një rast për shumë. Ta. Kur bën grevë pedagogët, ani nuk ishte kuptim që rektori tani të vijej në krye të grevës. Normalisht rektori është një person i institucionit që edhe pse është sjellur nga pedagogët nuk mund të drejtoj grevën. Dhe një grevë, po. Edhe unë isha shumë siklet, po dhe i ri kështu, nuk isha shumë provoj, isha 20 vjeç. Edhe marë një kolegu në tim në bari, Gjirone, që i them, rektor, rektore, kome staj, tu të bene, kam një problem shumë të madhë. Thash, gjithë universiteti ishë ngritur në grevë për pagës, qëfar të bëri? Më tha, këtë këshirë, maj kontro një profesor. As njëherë më zdilë kundër profesorë. Pse ata të kanë zgjetur. Ti mund të kundërshtosh, profesor, por hiq dorë me rektor. Pra mund të mos jesh dakord me atë që ata kërkojnë, por jo të dalësh kundër atyre që të kanë zgjedhur. Ata që të kanë zgjedhur, ty të kanë dhënë një mandat besimi. Dhe ti të smund të shpërdorosh mandatin e tyre. Pra ishte një këshill prej njeriu të mençur, Giovanni Gjirone, që mua më mbeti në mendje dhe ashtu bërë. Asnjëherë më premtua nga qeveria rritje rroge personale, ashtu jo, s'ka rritje rroge mua e time personale që të pushoja grevën e... Në fakt, nuk e nisa unë grevën, nuk e nisa vetë profesorë, por si isha një rektor që mund dilja kundër atyre që më këshin s'jelë. Pra, ka njerës të shumë që me cilët unë kam pasu kontakte, këto janë disa prej tyre, mund të them edhe shumë të tjerë që më nuk e di për momentin... Po do rinim gjithë ditën këtu, duke e thënë vetëm emra bashkëpunëtorësh dhe emra miqë, kështu që koha nuk e premton. Ka edhe shumë të tjerë edhe... Mirë, do flasim, do jam kurioze në fakt për të folur edhe për disa detaje dhe tjera personale që asnjëherë nuk keni folur dhe askush nuk i di. Kështu që do të flasim në minutat në vazhdim në pjesën e dytë ADA. Mirë, vetëm pas pak, pas publicitetit, na ndiqni. Mirë, jemi rikthyer në pjesën e dytë të Adam, për të folur mbi disa detaje të tjera që ju nuk paraflisni për pjesën tuaj, se nuk ju pëlqen kjo pjesa e të bërit publike të familjes apo të elementëve të tjerë që e shoqërojnë jetën e një individi. Bashkë me bashkëshorten dhe fëmijët, asnjëherë nuk më ka pëlqyer që familja përveç marrëdhënieve që vetë familja ka me ta, për me miqë, të jetë pjesë e, ta themi, një hapsire më të madhe mediatike. Kutaj? Nuk në ka përqyre, kemi ruajtur si një gjithë të çmuar këtë. Private? Private. Jo, më kotë, nuk thotë. Ne bëjmë jetë shumë të thjeshtë. Dimensionet politike, pozicionet politike, apo akademike asnjëherë tek ne nuk cënojnë jetën e thjesht të një jetë të rregullt, të një familje të rregullt, duke filluar që nga mënyra e përditshme e jetesës tek preokupimi për fëmijë, për... Ju vetë fëmijë keni? Unë kam dy fëmijë. Një djalë dhe një vajzë? Kam një djalë dhe një vajzë, djalin e parë, vajzën e dytë. Ju shoqërojnë ata në... ose ju ndjekim për gjitha daljet tuaja televizive? Për gjitha jo, po në shumicën e tyre po. Janë që mosh janë të një tuaj? Janë mosh të rritur, djali është asistent pedagog tani dhe kuse vajta sa po mbaroj një masterin shkencor edhe ka shkuar në një qytet perëndimor për të bërë një master tjetër për të arritur edhe më shumë zotësitë e saj profesionale. Pse flisni kaq shumë italisht? Unë e vura re që më njëherë sa po fula në zërin tuaj, që shoqëroni për shembull me ndonjë batutë ose
Ah, shoqëronit me. Sa gjuhë që më shpejt, do të thënë, unë formimin tim nuk e kam në italisht. Në Francë? Formimin tim e kam në Francë, ku kam qenë 7 vjet. Në Itali kam qenë 4 vjet. Bashkë me familjen, kuptohet. Dhe shpeshherë është edhe gjuha që kapet më shpejt nga të tjerët përveç bukurisë së gjuhës shqipe, sepse ju e dini që unë jam profesionist në gjuhën shqipe. Por nga njëherë për batut vjen dhe më shpejt si një ta themi kështu një mjet gjuhësor komunikimi përveç mjetit kryesor që është gjuha e nënës. Gjuha shqipe. E kuptoj. Prandaj përdorim ndonjë batutë edhe të kësaj natyre. Më tregu pak çfarë pasioni ke përveç librave, përveç fakultetit, përveç politikës së fundmi? Shu, më më pëlqenjë, do më thënë, filozofia, kuptohet, edhe merem pak. Sepse mendoj që dimensionet e mendimit, ose hapja e mendimit, sa më shumë hapet truri, aq më shumë është i gatshëm të pranoj. Edhe sa më shumë jetë është i gatshëm të pranoj, mund pranoj edhe gjërat për cilat bie dakord dhe gjërat për cilat nuk bie dakord. Pra, sa më e hapur tjetrori, aq më tolerant ai është. Që në këtë kuptim më pëlqen shumë filozofia, më pëlqen shumë poezia, edhe më pëlqen shumë edhe sporti. Sa të lloj sporti? Atëherë, i ri, voleybolli. Tani jam një mik i mirë i natyrës, 4-5 herë në javë. Unë jam nga liqeni duke ecur me hapë, para ca kohë edhe me vrapë në një qikë, po tani më shumë me hapë. E përdor gati pothuaj se vetëm kur ka angazhime politike ose angazhime të tjera, por... Që e lë pak më njanë. E lë pak më njanë, por gjithmonë përpiqem ta rikuperoj mesatarën javore të ecjes, e cila duhet jetë jo më pak se 4 km në ditë. E ju tajë mirë, në shqiptarë dhe pak të shquhemi dhe si një popull që në përqenjë shumë të favore, të kërkojmë të tjerëve favore ose ndere. Njëtën tuaj, edhe për shkakt posteve që keni mbajtur, ju kanë kërkuar më shumë favore, apo ka pas raste që edhe ju keni kërkuar favore të tjerëve? Në të shloj balance që ndrojmë të dyja me njëra tjetëra. Natërrit që më shumë kam... Më kanë kërkuar. Më kanë kërkuar favore. Unë kam një gjë që qofse kam një të mirë në dorë, nuk e mbaj dot. Pra nuk jam njëri që tregojmë i ngurtësuar dhe unë them që njëri ju duhet shuhet prej asaj që të rrezatoj mirësi dhe të bëj mirë. Dhe sa më pak të rrezoj energji negative për të bërë keqë. Aq më mirë është për të, sepse i shpëton intoksikimit nga presë keqës. Shku që më shumë kam bërë mirë se sa më kam bërë, por natyrisht në mënyrën time të ekuilibruar kam gjetur dhe ta themi kështu edhe njerës që nuk janë mbyllur dyert aty kur unë kam pasur nevojë të kërkoj një mbështetje, ndoshta edhe për shkak të pozitës, por më shumë edhe për shkak të asaj që unë jam përpjekur të ndërtoj në jetën time me të tjerët. Dhe them që në qovë se ne angazhojmë energji pozitive dhe përpiqemi të minjanojmë, të largojmë energjit negative, sigurisht që asë njëherë nuk kam bërë ndere për të pritur dhe, apo për të shkëmbyrë. E kam të merë, të bëj një gjithë mirë që të më këthehet. Ose të akujtosht të tjerë dhe më dha. Ajo është fare. Atë ju them që asë pak nuk do të bëja kur të gjithë, sepse nuk është pjesë e... Unë bëj një gjë, sepse ashtu mendoj se duhet bërë. Dhe nuk kërkoj në këmbim një gjithë tjetër që të jetë në favorin të tjë. Më thuaj pak, që marë të një ke me rritet sociale, me celularin, me Facebook-un, me Instagram-un, duke qënë se kemi një boom ma teknologjie që nga ka përfshirë? Atere,
për një periud gjatë kohë përdora Facebook-un, por më merte jashtë sa unë ishko. Edhe humba sensin e realitetit, në që klikimet ishin të shumë ta, do më thëmë, sa po hidhje një këshu, edhe mu dukë si kur realisht u zbulova, do më thënë, ndajti edhe së më mbeti asë gjithë si shëzëri, sepse Facebooku është një, natyrisht është një gjë shumë e mirë për ata që e përdorin, dhe, por është edhe një gjë që të zbërthen edhe për çdo gjë që ti bën, do më thënë. Unë nuk e përqej shumë që çdo gjë që ka njeriu të darë. Duhet të ndiqet, po nga edhe nga tjerë. Ruajmë një maskë, mbashë kjo është edhe pjesë e moshës, pjesë e formimit, nuk e di. Dhe të kuptohet si të kuptohet, nuk ka rëndësi, por me thënë të vërtetën, thjesht gjithçka në tregun e... E kuptoj. Kur shikojmë lloj-lloj gjërash, pra, e kam hequr dorë nga Facebooku, natyrisht kam gjitha këto komunikimet Viber, Chat, WhatsApp edhe të gjitha, ne komunikojmë edhe në grupet e punës, edhe shumë komunikojmë në mënyrë të shpejti, e zakonshme, por këto qëndrimet tani shkurt, mua më përqenë të shikoj njërzit në sy, dhe kë Facebooku, sa doj mirë, edhe Viber, edhe këto, ore, nuk i shikoj njërzit në sy, unë them që njërzit nuk duhet të kthehen në mekanizma, ta themi kështu, pajet. Sepse duke u përqendruar kryesisht te ky komunikimi në net ose në rrjete, kemi humbur atë komunikimin si qenie njerëzore, i kemi harruar fytyrën njëri tjetrit. Dhe për mua ka rëndësi edhe të shikosh njerëzit në sy, edhe të bësh një bisedë të qetë, cila mund të jetë më dobiprurse dhe më qetësuese se sa këto komunikimit të shpejta në online apo në Facebook, edhe duke thënë që ka të vërë këtë drejtë që anë, që apive, deri në gjëra. E frishme. Deri në gjëra shumë intime, e mirë. Me gjithë atë, kjo është një zjeri e individë. E gjithë e cilit. Që duhet e respektuar. Mirë, shiko, profesor, e quani veren të përmbushur, të plotësuar, të arritur, apo ka akoma sfida për para? Po jo them një gjë që në shkencë, thuhet që në qofë se shkenca arrin të përmbush përfundimisht objektin e saj, ajo përfundon se ekzistuarë. Ki do të thotë se ne përmbushemi gradualisht, por është fatkeqësi të jemi plotësisht të përmbushur. Pra, njeriu arrin të vërtetat vogla, gjatë gjithë jetës ti, përvojat vogla gjatë gjithë jetës ti, por asnjëherë nuk arrin dot përvojën të vërtetën me vë të madhe. Sepse vetë jeta është dinamike, sjell ndryshime, sjell realitete. Pra, në disa aspekte ndihemi përmbushur, në disa tjera jam gjithmonë në kërkim të asaj që unë mendoj se më plotëson. Mirë, në fakt më duaj që të ndalim pak edhe një pjesë tjetër që kam përshtypjen edhe për juve që e të rëndësishme. Është bashkëpunimi që keni pasur edhe me profesoresh Moza Gjokutaj për pjesën e avetarës. Ideja për avetarën më ka ardhur gjatë kohës që unë isha në Itali. Në atë kohë djali ishe u fut në klasën e parë këtu, ndërkohë që mua më doli bëri edhe gati semestrin e parë këtu, ndërkohë që doli mundësia që unë të shkoja në Itali për të ushtruar profesionin e profesorit në Universitetin e Kalabrisë. Edhe aty u detyrova që natyrisht punoja me djalin, sepse aty u fut në klasën e parë po italisht. Mëson të gjunë italian. Edhe u bëra paka shumë edhe një mësues i tij, që ndërkohë që po mësonte italishten, klasën e parë në italisht, unë do t'i bëja avetaren, t'i plotësoja pjesën që i kishte mbetur. Që i kishte ngelur, po e kuptoj. Dhe fillova të krahasoja dy avetaret. Avetaren, ta themi në thonjë, italiano uno, italiano,
dhe abetare në Shqipta. Në Shqipta. Dhe pash që kishe ndryshime shumë të mëdha. Edhe ju futa gjithë kësaj bote me shumë përkushtim dhe me shumë dashuri. Dhe natë parë për fëmijët e mi, pastaj detyrimisht edhe për më tej, sepse ajo bë pjesë e gjithë. Çfarë probleme e shkishte? Disa, për shembull, ata smeton teksti psikologjinë e fëmijës. Për shembull, në një tekst, a realizohet fëmija në gjithë aktivitetin e tij të jetës. Sa flitet për shembull në abetare për lodrat, sa flitet për kafshët, sa flitet për ëndrat, sa flitet për edukimin, sa flitet për smundjet që merr fëmija në moshë vogël. Moshë vogël. Sa njihet me adheon, çfarë marrëdhënies ndërton me prindrit, me shokët, etj. Etj. Pra, ju futa një studimi duke parë se çfarë kishin bërë të tjerët, kuptohet, për të kuptuar që një fëmijë shqiptar në një tekst duhet të ketë një botë reale të tij. Dhe po ta shikosh abetaren, atërish këto janë enigma që pa kush i di, sepse njerëzit i marrin si punën e saj bukës që e merr të gatshme, por nuk e di se si është prodhuar. Dhe aty, pak a shumë, ne kemi çdo gjë që i duhet një fëmijë, që nga fantazia, pra është zbërthyer bota psikologjike, e para. E dyta, u detyrova të zgjidhja përkundrejt italishtes dhe frëngjishtes dhe modelit mbi cilin ishte ngritur abetare e mëparshme, e cila kishte ndryshuar 10 vitet e fundit kone komunizmit, ndryshe nga tradita shqiptare e abetareve, t'i ktheheshim edhe njëherë vizionit mbi cilin ndërtohet gjuha shqipe. Dhe aty, naturisht, triumfoi problemi i profesionit, ku dhe vetë titulli abetare se shkronjë bashkronjë. Pra ne ju përmbajtëm fillimisht metodës globale për mësimet e para, pastaj fëmija mësoj duke ardhur shkronja e re, shtoheshin fjalë, por vetëm me shkronjën e re, dhe ishte gati një laborator për të ndërtuar tekste, se ishin shumë të vështira fillimisht. Çfarë na bëri kjo? Kjo na dha një mundësi që kur fëmija kalonte nga abetarja te leximi, sytë e tij ishin vrarë dhe ishin mësuar me të gjitha shkronjat shumë shpejt. Dhe ai lexonte ndryshe nga më parë që ata mësonin vetëm fjalën dhe fiksonin vizionin, domethënë konturet e fjalës. Kur mbrin një fjalë të re, ata nuk dinin ta lexonin. Po. Me abetaren tonë nuk ndodh kjo. Së treti, vitet e fundit ka ndodhur një revolucion në botën perëndimore për sa i përket teksteve. Nuk ka tekste mesatare. Gjithë tradita shqiptare u ndërtuan mbi tekstin mesatar. Pra, të marrim, ta themi kështu, nëse kemi një nxënës nga nota 5 deri tek nota 10, ne ndërtonim tekste për notën 7. E kuptoj. Ndërkohë që ne duhet ndërtonim tekste që parashikonin edhe 5-ën deri tek 10-ën. Po. Që do të thotë se çdo fëmijë mund të gjente tek ai tekst edhe ato ai që donte, që meriton të 5-ën, dhe ai që meriton të 6-ën, dhe ai që meriton të 7-ën. Dhe kështu bërra. Po s'mund të pengonim atë që meriton të 10-ën. 10-ën, pa. Pra, ju goditëm fort atë që quajt barazitizmin. Dhe konceptuam një tekst ku çdo njeri sipas inteligjencës vet duhet gjente, dhe shumë na sulmuan, shumë mësues, shumë prindër thoshin, fëmija ime nuk arrin. Në fakt, ne bëm një abetare ku të gjithë të futeshin, por natyrisht nuk mund të futeshin në të njëjtën mënyrë, sepse inteligjenca e fëmijëve nuk ishte një. Nuk është një është një. Dhe kjo është e sigurt. Dhe kjo abetare sigurisht dha efektet e veta fillimisht, me gjithë kritikat që bëri, na ndodhi edhe një aksident në fillim, sepse atëre s'kishte dhe drita, në vend të shonin variantin përfundimtar në shtyp shkronjë, se shpejt sillin variantin, shonin variantin tjetër të pak origjuar, 30.000 kopje dolën si dolën, hëngrem shumë të shara, na kritikuan, na bën, por them që edhe ato kritika na bën mirë dhe shumë kritika të tjera na kanë bërë mirë. Si të bëjnë mirë gjitha kritikat për të përmirësuar në fund dhe për të bërë më mirë lëmundshme. Sa herë që kritikat janë dashamirëse, unë po ju a them, ajo abetare është një, sidomos kjo që bëm tani për 100 vjetorin e pavarësisë,
e që një vjetare shumë, do të thëmë. Edhe, naturisht, me parametra që ne nga ka knaqur, por pasaj, edhe sot e gjithë ditën ne korrigjojmë, sepse për ditë dalin, dalin problemet. Pra, nuk ka asnjëherë mos themi që këtë punë e bëra dhe nuk mund t'i rikthehem. Sa herë mund t'i rikthesh, mund të shikosh se ke për të përmirësuar dhe kjo është një gjë e mirë që duhet ta kuptoj çdo njeri që krijon, domethënë ajo thjeshtësia për të mos u ngopur ose për të mos u tej ngopur me vetveten, duhet kthehet në një urtësi për të pranuar çdo lloj gjëje që është e drejtë dhe që bëhet në mënyrë dashamirëse. Dhe më shumë për kushtim. Dhe me shumë përkushtim, sepse me profesor Mimozën, e cila është një nga didaktet e jashtë zakonshme, me një orit jashtë zakonshme në fushën e didaktikës, një nga profesoreshat që kryesore që ne kemi në Universitetin e Tiranës, arti i saj të konceptuarit të mësimit, të zbërthimit të mësimit, është jashtë zakonshëm, sepse ne nuk mund të... unë nuk isha shumë i plotësuar në këtë fush. Në fushën e didaktikës, kurse profesoresh Mimoza ishte një... Një nga profesoresh atë mëra që kemi ishte një shkollë edhe për mua në fushën e didaktikës. E këta. Dua të falenderoj shumë në fund fare, falenderoj që ishim bashkë, falenderoj që tham disa gjëra, dua t'ju uroj sukses të punë të mbarë dhe shpresoj që të gjitha gjërat të shkojnë ashtu si ti ju dëshironi. Falenderoj edhe juve, ju uroj për emisionin tuaj dhe shpresoj që sa do pak në këtë minutazh që patëm dispozicion të kemi mundur të transmetojmë ato pak gjëra që erdhën kështu rastësisht. Rastësisht, na dolën spontane dhe gjithmonë spontanitet është më i bukur se çdo gjë tjetër organizuar. Faleminderit edhe një herë profesor. Faleminderit. Faleminderit edhe juve për kohën që na kushtuat në këtë minutazh të Adam. Bashkë javën tjetër me një tjetër personazh. Faleminderit, mirupafshim.